Televizioni Ora News publikon videon ku nusja 21 vjeçare Mariana Cmeta, tashmë në burg për vrasje, ka pranuar me gojnë e saj se ka vrar vjerën, 48 vjeçaren Liri Elami. Vdekja e viktimës më 30 prill të vitit kaluar në Kamës u raportua si vdekje naturale, dërsa rëfimi Oltian Lamit në Prokurorinë e Krimeve të Rënda zbuloi gjithçka. Më poshtë publikohet kjo video dhe rëfimi ploti 21 vjeçares Mariana Cmeta para hoxhës Hysen Sheu, pamje të cilat hoxha i regjistroi me kamera në maj të vitit kaluar, pak javë pas vrasjes së Liries. Kjo video është parë nga bashkëshorti i të akuzuarës për vrasjen, i cili njerësh është dhe djali i viktimës. Hoxha ja ka treguar videon edhe bashkëshortit të viktimës. I thash që kam një latë që na shëron nga të këqijat. Po. Më tha, ma jep. I thash që ka erë të keqe, nuk e duron dot, dhe i mbusha një bravo. Aha. Në momentin që po i pinte, nuk e di, po më vriste aqë shumë këtu. Të iki i magjistaria, të eliminohet këtu. Kur filloj të u bo keqe më keqë, filloj duke bo ca shikime, ke parasysh dhe foli me vete, ishte pave të dishme, iknin syte mendonte se aty po ikte shpirti, mos, ashuja boni, qëfar të bëj unë ku të shkoj, a e kupton, i lëviste syt në një mënyrë shumë të frikshme, kupto? U dukte që ishte të fol me dikë. Mu aty mu fut frika. Dhe godite? Jo, nuk e godita. Kudo ku shkoja jo prap me ato shikime, më kanë shkatru. S'kishte as të vjela, as kështu? Po, kishte të vjela. Aha. Edhe po mendoja? Nuk po jep efekt. Po. Aha. Pasaj shkoj të gdhoma e gjumit e imja, pash nusin e gjajës që po vinte, po sil të lopët. Thasht ta mbysta një direkt. Nuk kishe me prit, me bo puni laci. Nuk e di, marrë një shalë. Aha. Në momentin që e shoh te krevati, ajo trembet. A kupto. E filloj duke bërtit hap dritaren. E kupto. Derisa shkojmë tek dhoma tjetër, do me thënë në ato momente. Aha. Jena për plas derisa nuk e di. Nuk po më e kisha arruar. Do me thënë, sepse po mendoja që të paktën kur ta vras, ta mbaroj kjo gjë, a më kupto. Kanë që në tension sepse ajo bërtiste hape dritaren e këtë. Edhe thashtë në ato momente, unë po thoja që tashi, erdi fundi, do e marrin vesh të gjithë që e vrava atë. Kjo, a kupto, atë nuk e vrisja dot, do me thënë, a kupto, derisa erdi një moment që unë nuk e di. More shalin. Shalin nuk i boni gjë, kupton? Sa ajo u mundu me e mbajt me dorë, kupto? I vura durët. Po. Aty nuk e di unë, nuk e kuptova, vetëm e pash që i ku fytyra, do me thënë, e këshu, ashu, por kur e lëshoja, durët prap thosha o zo, ishte duke me ik truni. Po po nese, hë. E marë i coj të gdhoma i gjumit, e marë? Mhm, pastaj dha shpirt? Nuk e di, nuk isha e sigur ta kupto, sepse kur e lëvizja, ajo prap mërë të fym. Po. Ndoshta nga pulsi, unë dridesha komplet. Po, nese. Edhe shkoj, pasaj gjagjaj, them që mami s'është mirë. Shkoj me vrap e marin dhe më thonë kam baru. Kur e ngreti kjo nusja e gjagjit, ka pas frym. Mu aty thash mori fund, edhe sa shkojshim rrugës në spital, thonin këto, o kam baru, mu po më shkonte truni, bo kjo akoma është gjallë, a kupton, do merret vesh e vërteta.